Në shtëpinë Big Brother VIP Kosova ka ndodhur të tjera dinamika që pas konflikteve verbale, të cilat kanë kaluar në bullizëm kundrejt Edona James, një paralajmërim ka ardhur për dy nga banorët e shtëpisë, Ylli Dervishin dhe Metal Qishin. Përmes një njoftimi të bërë në shtëpi para banorëve është dhënë paralajmërimi i fundit. Big Brother VIP Kosova e dënon ash për këtë situatë. Vllai i Mathi paralajmëron Metin dhe Buçin se në rast të përsëritjes së shkeljeve mund të përjashtohen më një herë nga shtëpia, thuhet në njoftim. Kujtojmë se kjo situatë erdhi pas imrëmjene së premte se Edona James rezultoi si ndër tre banoret më të votuara nga publiku, së bashku me Bleron dhe Gani Gërmin.